Pas më shumë se 2 vite ndërprerje, ka nisur së ndërtuari pjesa e papërfunduar e rrugës Bajram Curri-Valbonë, aksi nisur që në 2007, por I lënë në mes për mungesë fondesh. Me investim të akorduar nga qeveria, 11 kilometrat e papërfunduara të rrugës ka nisur së ndërtuari. Prefekti Safet Gjici theksoi gjatë inspektimit se kjo rrugë do t'i japë primari rruginës së Valbonës. Ashtu si rruga e Shtavecit dhe rruga Kupës Has, besoj që edhe rruga Valbonës është një rrugë që shumë e domosdoshme për turizmin shqiptar. E një luginë të Valbonës është një perle e turizmit shqiptar, mërkullie e Zotit që ne ka dhënë në qarkun tonë dhe besoj që qeveria shqiptare ka menduar më së miri që edhe kjo rrugë të përfundoj një kohë rekord. Nëse vijohet me këtë intensitet, rruga mund të përfundoj në një kohë relativisht të shkurtër, çka për drejtuesit vendor të komunës Margegaj do ishte një shtysë e fortë për rritjen e numrit të turistëve dhe rrjedhimisht zhvillimit të zonës. Një kjo rrugë e përfunduar do të thotë më shumë turist për Valbonën, më shumë të ardhurna për banorët e kësaj zone, si edhe më shumë zhvillim. Banorët dhe turistë thonë se ndërtimi i kësaj rruge do ishte një shtysë e madhe për eksplorimin e kësaj perle turistike. Një pikë turistike e meriton këtë rrugë për më përfundu, po tush sa më shpejt. Duhet vej pak dorë qeveria në rrugë, në fjalë, sepse njerëzit janë shumë të interesuar, vinë shoh shumë njerëz që vinë. Shfrytëzimi resurseve turistike për zhvillimin e zonës është një prioritet për të cilin punohet jo vetëm nga institucionet vendore të Kuksit, Hasit dhe Tropojës, por edhe ato qendrore. Këtë vit në rruginën e Valbonës pritet të ketë më shumë se 35.000 turistë, 10.000 më shumë se vitin e kaluar.